Ora investigim ka publikuar dhunën e ushtruar nga drejtori doganës e Fierit Arlin Lagji, ndaj shtetasit Alger Belulaj, pasi ky fundit ka zbuluar se bashkëshortja e tij kishte lidhje paralele me drejtorin e doganës. Më më din më para, se nuk do kem, do të bëj thela, jo do të thela, kështu që kur darësh nuk e të thjetë të drejtë mishi, që të mendosh do një duke si Arlindi. Pas publikimit të këtij skandali ka qenë menjëhershëm reagimi i drejtorisë përgjithshme të doganave, duke shkarkuar nga detyra zotin Lagji. Por kërcënimet nga ish drejtori doganës nuk kanë të ndalur. Me anë të një skenari mafioz, ai shprehet se Algerti do ta paguaj shtrenjtë denoncimin publik që bëri. Ai do të vritet nga një person që ndodhet në burg. Madje i dënuari ka filluar të bëjë telefonata nga burgu për eliminimin e Alger Belulaj. Është duke kërkuar nga burgu me telefona. Pam. Me sa duket, publikimi i këtij skandali nuk ka prekur vetëm drejtorin e doganës, por të implikuar janë edhe persona të tjerë. Sipas zotit Lagji, në këtë lojë janë futur persona të tjerë të rrezikshëm. Janë futur persona të tjerë në lojë, kupton që janë njerëz shumë të rrezikshëm, një që sot kanë shtetin nën këmbë dhe po kërkojnë. Gjuha e kërcënimit nuk ndalet më kaq. Plani B për eliminimin e Algertit është një tjetër vrasës. Sipas ish drejtorit të doganës, ky person që ka vënë Algertin në rreth kuq ka kryer edhe një tjetër vrasje të bujshme në Fier. Ka vrarë çun. Më shikoj më në sy. Ish vrasës, për mua të vret. Është shoku im, është vllai i Qumshit, ka shkuar në Fier të tjerë. I ndodhur para kërcënimeve me jetë, Algert Belulaj është larguar nga Fieri. Pasi e mbyll skenarin për vrasje, ish drejtori i doganës merr guximin të flasë në emër të televizionit Ora News. Gazetari si ka thënë që unë jam fshehur, ka thënë kërkoj ndihmë. Çani me gonë, po bëllu të thënë. Publikimi këtyre fakteve tregon se televizioni Ora News është dhe do të jetë në çdo moment në krah të qytetarëve që kërcënohen nga zyrtarë të veshur me pushtet. Në ditën në vijim, Ora Investigim do të publikoj fakte të tjera tronditse në lidhje me emra të rëndësishëm të politikës e më gjërë që mbështesin persona shantazhues dhe me rrezikshmëri të lartë.